Fëmijëria e lumtur është hapi i parë drejt individëve të suksesshëm nesër. Për pedagogun e psikologjisë së zhvillimit, Ardit Kortusha, kjo thënie është kthyer në një busull orientuese. Para ditën e së martës, ai ka organizuar një festë surprizë për fëmijët që janë akomoduar në ambientet e shtëpisë së pushimit të forcave të rendit, pasi banesat e tyre janë dëmtuar nga tërmeti i 21 shtatorit. Gëzim dhe hare ka sjell për vogolushët personazhet e animuar, të cilët kanë kënduar dhe vallëzuar në ritmin e muzikës. Atmosfera plot qyra i ka shoqëruar për disa orë me rallata, duke ju rikthyer botës fëminore. Për Artitin, organizatorin e kësaj feste, është shumë e rëndësishme të bësh gjëra të vogla, por me dashuri të madhe, siç thoshte Nën Tereza. Duke parë këto fëmijë të cilët përjetuan këtë frikë dhe këtë traumë nga fatkeqësia natyrore, unë mendova si pedagog pranë fakultetit Aleksandër Mesiu, zotëror dhe lëndë psikologjisë zhvillimit dhe që ka të bëjë kryesisht me psikologjinë e fëmijës, e ndjeva si detyrim dhe obligim që të isha sot këtu me një gest kaq të vogël, por me shumë dashuri, një gest human, pranë këtyre fëmijëve organizova një koncert të vogël dhe shpëndam disa dhurata simbolike që këto fëmijë të kalonin atë traumë post fatkeqësisë natyrore dhe të ndjenin dhe të kalonin së bashku disa çaste të lumtura. Në këtë festë të veçantë nuk kanë munguar as dhuratat për më të vegjëlit, që kanë rikthyer shkëlqimin në sytë tyre. Fëmijët nuk kanë haruar të faleteroj xhaxhi Arditin për këtë ditë të pushur plot surpriza për ta.